Hej, fort po shënritaj djel dhe burimi këngët lugjeve i për cjel. Hej, fort po ngroh ky djel edhe trimat në përmen mi sjel mi për dhe. Nga ky djel i tokës si me shëndrisin shekujt me agime dhe na gandi i shqiptarit sjar flakëron. O, ku kosti ti o Shqipëria ime, o, fisnikja për mbi gur, rjedhë në këngë e ligjeve rime, bale lorëta me flamur. O, ku kosti ti o Shqipëria ime, o, në kuadrët të 80 vjetorit të Shërimit Atzeut, qendra kulturore, duke u mbështetur fuqinisht edhe nga ju si kryetar bashkie, dhe gjithashtu edhe nga ZVA-ja, do më thënë ndërmorën këtë nisëm për hapjen e ekspozitës parë. Të lëshesh, titull edhe magjia etnografike vazhdojnë. Dhe misioni gjithsa ekspozite është që dhe brezi i ri është në ruajtje dhe në të trashgjidisë tonë kombëtare dhe kulturore. Të gjithë fëmijët që kanë ekspozuar me rrobat kombëtare, të cilat janë jo vetëm të Trevës së Gramshit, por të gjithë Republikës, duan t'i tregojmë që dhe ne jemi bazës të kësaj kulture dhe që do ta transmetojmë atë brez pas brezi. Të gjithëve që janë këtu do t'ju pëlqejë, sepse janë të gjithë fëmijë që frekuentojnë qendrën kulturore të fëmijëve në kurse të ndryshme, si në të teatrit, në baletit, instrumentave popullor, pra gjithçka është e qendrës kulturore, por tash dhe njëherë mendimin e kryetarit të bashkisë. Në fakt, unë dua të falenderoj Denisin për iniciativën. E ka heshme ti dhe që më në fund falëmbështetjes që ti ke dhënë si drejtuese që KF-s arriti ta realizoj një gjë të tillë. Dhe gjithë ata që punuan për organizimin e kësaj ekspozite, por që është më kryesorja, edhe këta fëmijë të mrekullueshëm, që nuk janë vetëm talente, se cili në fushën e tyre ku ka pasionin, por pas kanë dhe i talent për fotografi. Dhe më vjen shumë mirë që i shtohet Gramshit edhe një aktivitet i tillë, i bën mirë qytetit, i bën mirë përçimit të kulturës, të traditës, ruajtjes e gjithçka tjetër. Në lartë, një për cjell. Hej, flak për nxjera i tel, edhe trimat në përmen mi sjell, po mi sjell. Nga kysej to kësime, flasin shekujt me gjemime, edhe krisma e shqiptaret vjen brez me brez. Shumë mirë e keni, e keni organizuar shumë bukur. Si jeni? Ju pëlqejnë fotot? Edhe ne na pëlqejnë shumë. Po keni dalë shumë bukur. Edhe shumë faleminderit që na jepni ngjyra.